Organizata humanitare Kalliri i Mirësisë në vazhdimsi ka zhvilluar aktivitete të shumta humanitare, por ato janë nënësuar gjatë muajit të shenjtë të agjerimit. Kjo organizatë humanitare fillimisht ndau 200 pako ushqimore për jetimët dhe familjet skamnore të Kërçovës me rrethin dhe mbështeti të prekurit nga përmbytjet. Ndërsa më pas edhe pako me dhurata për fëmijët dhe nxënësit, thot për programin tonë kryetari i kësaj shoqate Muhamet Mehmedi, i cili bën të ditur se përveç ndarjes së iftareve falas përmes kuzhinës humanitare, shoqata Kalliri i Mirësisë do të ndajë edhe 200 pako ushqimore për festën e Bajramit, por edhe veshmbathje për familjet me status të rrezikuar social. Ndodhemi këtu në selinë e organizatës humanitare Kalliri i Mirësisë, një shoqatë e cila zhvillon aktivitete të ndryshme humanitare gjatë gjithë vitin. Zoti Muhamet, siç e thash, ju realizoni aktivitete të ndryshme humanitare gjatë gjithë vitit. Me siguri se gjatë muajit të shenjtë të Ramazanit këto aktivitete janë intensifikuar. Po, është vërtet se në muajin e Ramazanit aktivitetet të cilët i realizojmë janë mos them të dy fishta, por janë të shumë fishta, për shkak se edhe muaji i Ramazanit natyra e atij muaji është shtohet numri i donatorëve dhe njerëzit dëshirojnë që të bëjnë sa më tepër punë të mira për hir të muajit të bekuar të Ramazanit, dhe ne gjithmonë bëjmë planifikimet që prej fillimit të muajit të bekuar të Ramazanit dhe gjatë gjithë muajit jemi në terren, domethënë për të ndihmuar ata të cilët kanë nevojë. Tash si planifikimi i parë që ka qenë është gjithmonë fillimi i muajit të bekuar të Ramazanit. Shpërndajmë pako ushqimore përpara fillimit të këtij muaji dhe qëllimi i gjithë atyre është që muaji i bekuar i Ramazanit t'i zënë këto njerëz të përgatitur. Realisht të kenë nevojat kryesore për të filluar me iftaret dhe syfyret. Pastaj gjatë gjithë kohës jemi në terren duke ndihmuar ata të cilët kanë nevojë dhe ku paraqitet nevoja për t'i mbështetur ata. Ky aktivitet ka shrirje në gjithë territorin e Kërçovës. Po, do të thënë përfshin ish komunën e Zajazit dhe të Osllomejes, edhe komunën e Kërçovës. Do të thënë dikun shpërndahen çdo fillim, do të thënë mbi 200 pako. Dhe këtë vit kemi pas donacion, domethënë pak më tepër, kemi pas një bashkëpunim që ka qenë me shoqatën kulturore Uskana në Dortmund, të cilët donuan 100 pako, Islamic Reliefi ka pasur 200 pako, dhe ata të gjitha janë shpërndarë brenda muajit të bekuar të Ramazanit, por fillimi ka qenë më tepër janë shpërndarë në fillim të muajit të Ramazanit. Përmendet se është shtuar edhe numri i donatorëve. Janë këto donator nga Mërgata jonë apo ka edhe donator të këtushëm? Donatorët pjesën më e madhe e mbulon Mërgata, por kemi donatore edhe në vendas, të cilët mbështetin aktivitetet e jona. Do të thonë i kemi edhe pjesë aktive shumicën e atyre të cilët janë në shoqatën tonë dhe dalim terren bashkërisht shpërndajmë, ndihmojmë ata të cilët kanë nevojë. Afrohet domethënë festa e Fitr Bajramit. Keni planifikuar ndonjë aktivitet gjatë festës së Bajramit? Aktiviteti i festës së Bajramit është një aktivitet që realizohet domethënë shumë vite, që domethënë mbi 5-6 vite që realizojmë këtë aktivitet, është aktiviteti i veshmbathjes dhe sofra e Bajramit. Qëllimi i këtyre dy aktiviteteve është që me pakot të cilët shpërndahen përpara Bajramit, qëllimi është që njerëzit në ditën e Bajramit të kenë dhe të përgatisin sofrën e atyre, tamam një sofër festive që i takon festës, dhe dikund janë përgatitur mbi 200 pako, të cilët kemi filluar nga dje shpërndamjen e atyre, vazhdojmë sot edhe mendojmë që nesër do të arrijmë të përfundojmë të gjitha pakot e përgatitura. Aktiviteti tjetër është aktiviteti i veshmbathjes, ku çdo vit, do të thonë mbi 200 fëmijë ju sigurohet veshmbathje komplet për domethënë edhe këpucë, pantallona edhe pjesën e epërme të trupit. Do thënë ju mundsohet atyre që të shkojnë në përbutiqet në Kërçovë, zgjedhin vishën sipas dëshirës së atyre dhe pastaj donatorët i mbulojnë këtë projekt të veshmbathjes. Ne kemi përgatitur tash, domethënë afër 200 fëmijë do inshallah do të gëzohen në festën e Bajramit. Një tjetër aktivitet që ju e realizoni është edhe kuzhina popullore, apo? Po, kuzhina popullore vazhdon rrjedhja e asaj. Do thënë me kuzhinën popullore e kemi mbushur domethënë vitin e plot, domethënë që kemi filluar me atë aktivitet. Qëllimi i kuzhinës është të ndihmojë njerëzit të cilët janë të paaftë. Domethënë këtu shkojmë tek njerëz të cilët janë me tmeta, të cilët nuk ka kush që përgatis ushqim dhe mundohemi atyre t'ju dalim në ndihmë.
i kemi në listë, domethënë të gjitha ata anit, dhe në shpërndarja bëhet 2 herë në javë, por u sigurohet ushqim për gjithë javën. Mohamed, unë ju përgëzoj për gjithë të aktivitetet realizuara gjatë gjithë periudhës së vitit, por edhe në veçanti gjatë muajit të shenjtë Ramazan. Faleminderit juve për vizitën, faleminderit për këtë intervistë, faleminderit donatorët të cilët na mbështesin gjithmonë. Shpresojmë se dhe gjithmonë mundohemi që të jemi ne sa më të sinqertë në realizimin e punës tonë të cilën e kemi marrë përsipër. Faleminderit edhe juve. Edhe shoqata humanitare Teberza, që nga fillimi i këtij muaji ka shtruar iftare falas për familjet në nevojë të kësaj ane. Është ky një aktivitet tradicional i cili për 6 vite me radhë ka gjetur mbështetjen e afarizëve dhe mërgjimtarëve tanë, shprehen aktivistët vullnetar të këtij aksioni, Kujtim Kasami dhe Naser Xhaferri. Por realisht është një aktivitet që bëhet 6 vite radhazi, është iftari falas Teberza, që fillon në fillim të muajit Ramazanit me 200 iftare falas dhe përfundon diku në 2000 iftare falas ka fundi Ramazanit. Është një aktivitet për të përshëndet, tregon një akt të humanizmit dhe solidaritetit në komunitetin tonë, që realisht ka nevojë ky komunitet dhe sidomos ndihet aroma e Ramazanit në këtë muaj të bekuar, ku çdo natë fal vullnetmirëve dhe bamirësve dhe vullnetarëve që gjithçka bëhet në mënyrë vullnetare, përgatitet iftari dhe ndahet me ushqime të freskëta. Është një përshtypje pozitive dhe është shumë mirë i pritur nga ana e gjithë njerëzve të cilët vijnë këtu, por jo vetëm këtu, por edhe shpërndahen në çdo lagje, në çdo fshat. Territorin e Kërçovës. Po, Kërçova me rrethin, ka pas shpërndarje edhe tek salla ku janë të zhvendosur komuniteti rom, si pasojë vërshimeve. Fillimisht do doja njëherët ju faleminderojmë të gjithëve atyre të cilët janë këto vullnetar në shpërndarjen e iftareve dhe në përgatitjen e iftareve, po ashtu edhe juve si televizion për angazhimin që e keni marrë për të parë nga afër kontributin të cilin e japin këto vullnetarë me rastin e shpërndarjeve të iftareve të Berza. Ky kontribut është gati se 6 vite me radhë që bëhet të Berza dhe është një kontribut i cili jepet në mënyrë vullnetare nga vullnetarë të ndryshëm në të gjithë rrethinën e Kërçovës dhe të gjithë këto meritojnë faleminderime dhe lavdërime të mëdha për kontributin e tyre të cilën e japin bashkë me lëvizjen të Berza apo iftare të Berza dhe këtë vit në kuadër edhe të shoqatës Jetimat e Ballkanit, të cilët realisht kanë dhënë dhe japin një kontribut të jashtëzakonshëm në Kërçovë dhe në të gjithë rrethinën e Republikës Maqedonisë Veriut dhe Kosovë dhe më gjarë. Kryetari i kësaj shoqate, humanisti i njohur kërçovar Shkodran Alidi, pasi u shprehu mirënjohje afarizëve dhe mërgjimtarëve kërçovar, të cilët për 6 vite me radhë kanë mbështetur aksione të shumta humanitare për familjet me status të rrezikuar social të kësaj ane, potencoi se në përfundim të këtij muaji do të ndahen edhe pakot ushqimore për të varfrit të gjithë territorit të Kërçovës. Ai bën të ditur se gjatë këtij viti është shtuar dukshëm edhe numri i donatorëve, por edhe numri i vullnetarëve që realizojnë përgatitjen dhe shpërndarjen e iftareve në gjithë territorin e komunës së Kërçovës. Fillimisht ju falimderit për përkrahjen dhe mundësinë që na jepni që nëpërmes jush ju falimderojmë donatorëve dhe aktivistëve të palodhur. Si çdo vit, shumë mirë e thatë se është viti i 6 me radhë që organizojmë iftarin te Berza. Është bërë një sinonim i shpresës për njerëzit në nevojë dhe jemi krenar për këtë aktivitet. Fal këtij aktiviteti janë duke u zhvilluar edhe projekte më të mëdha se iftari, shpërndarja e iftarit. Funksionon gjithçka në rregull, që nga përgatitja. Unë me dorën në zemër më lejoni që ta them edhe përpara jush që aktivitetin e bojnë vullnetarët krejtë dhe ne veç dalim përpara kamerave me dhënë një intervistë. Atë gjithë mundi dhe sakrifisa është e këtyre njerëzve që ai shihni. Është emocionuese shumë se cila ditë ka aktivist të ri dhe numri rritet dhe ne ndihemi krenar kur vim këtu vetë që janë punët gati dhe shpërndarja bëhet nëpër shtëpiat, edhe të njerëzve në nevojë që s'munden të dalin të vinë deri
këtu, bashkëpërndajmë në për shtëpia, në për lagje, në për fshatra, kështu që mundohemi ta mbulojmë të gjithë Kërçovën. Por kjo nuk do të ishte mundur të realizohet pa donatorët tanë, sidomos pa mërgatën tanë, që i falenderoj jashmase për mbështetjen që na japin, financiarisht edhe me prezencë fizike. Njëkohësisht edhe afaristët tanë janë do rajone gjatë në këta aktivitete. Jemi të bashkuar gjithë njerëzit të qytetit të Kërçovës dhe ndihemi krenar për këtë aktivitet që e bëjmë.